fillojmë diskutimet. Zoti Noga, ju tërheq vëmendjen. Ju tërheq vëmendjen. Ju lutem, ju tërheq vëmendjen për xhestin. Jo. Kërkoj procedurën siç është për të kërkuar. Zotri, kërkoj procedurën dhe kur t'japun fjallën. Mirë, shkoni në vënd dhe meri një fjallën. Shkoni në vënd dhe meri një fjallën për procedurën. O, Zotri Noka, ulu aty, ulu në vënd dhe silu si që ka hije një deputetit ku vëndit Shqipëris. Dakord. Ulu në vënd, zbatoni regulorin pasaj kur t'japun vëndin. Pa tjetër, ulu një në vëndë.